në shtëpinë Big Brother, sesa kur ata vetë flasin për vete. Në vazhdim do të ndjekim një material që kanë punuar gazetarët e Big Talk, Hana dhe Agani, të cilët kanë marrë deklaratat shkurta të disa banorve në mënyrë rastësore, dhe këto deklarata kanë qenë vetëm pak minuta para hyrjes së tyre brenda në shtëpi. Le ta ndjekim edhe kthehemi prapë. Pak orë përpara se me hynë në shtëpinë më të famshme Big Brother VIP Kosova, banorët janë sistemuar nëpër hotelet e ndryshme të kryeqytetit. Sot jemi në njërin prej tyre edhe kemi me shku më i marë emocionet e disa prej kandidatëve në hotele, se qysh po njëherë pak orë para se me u bo hala më të famshëm se sa që janë. Hajde shkojmë bashkë të shohim. Kam shumë emocione, sepse kena prit krejt për qëtë dit, për qëtë nat, edhe menzës po pres. Unë jam shumë e shushnushëm, menzës po pres me njëftu njës të ri, karakterat tri, edhe du më kun vetë vetja, edhe me nejt vetë vetja, shto që pozitivitet të që. Kam shumë energji edhe na krejtimi për me fitu, shto që ma mërmanja edhe e di që kam nejt dhe në fundë. Me hisë, me sfidu vetën se vëtën kur se kom pasë që të farë dhe eksperiencë, pa telefon, pa shoqni, pa familje, edhe është një sfidë që se kom përballu kështu kur, edhe po du me përballu, edhe je, normalisht që shoh Big Brother VIP Kosova dhe si trampolin për karjerën time. Fillim kom kom pak shtir, fillime, ama e di që mu shpejt mu adaptu. Negativitetin tim njerëzit e kam parë dhe e din deri në qëfar pike unë mund të arri. Kam betur pjesa e mirë të një. Brenda në shpi nuk e di as vetë unë se qëfar të bëjë, se unë jam e papar e shikueshme si tip. Kurse jashtë, unë kam punë të mija, kam biznesin tim, kam shumë gjëra dhe me thënë jashtë, por që thjesht Big Brother VIP Kosova më ndërpreu disa. E kom sistemu në krytë që është sfid dhe njëre njëherë kur të vendosë që s'ka me pas telefon as familjar afer, e ka shtin sisteme dhe besej që është okej.